Kongresi i frikës, kështu e ka cilësuar deputeti demokrat Belind Kılıçi Kongresin e Partisë Socialiste, në të cilin kreu i qeverisë Edi Rama sulmoi spakun pas hetimeve dhe arrestimit të ministrave të tij për aferën e 430 milion eurove. Në një intervistë për Syri Televizion, Kılıçi akuzoi Edi Ramën se qëndron në krye të kësaj afere korruptive. Dhe ka qenë Kongresi i frikës, Kongresi i panikut, Kongresi i urrejtjes, e kanë quajtur, Kongresi anti-spak dhe Kongresi incinerator. Dhe këtë e bën për shkak se e ka kuptuar që laku po ngushtohet, është që po, ku qendra e korrupsionit duhet goditur në kokë, jo në bish dhe jo në kurriz, po në kokë dhe shumë lart, dhe koka është Edi Rama. Kılıçi komentoi edhe deklaratën e Edi Ramës, i cili një ditë më parë tregoi se i kishte dërguar mesazhe Lulzim Bashës se si do të shkatërrohej Partia Demokratike. Kjo tregon se 17 maj në të vërtetë është edhe piknisja e problemeve të mëdha dhe e procesit likuidimit të Partisë Demokratike nga Edi Rama, por me dakordsinë e plotë Lulzim Bashës. Po e kupton që opozita tashmë është e çliruar nga kapja që i kishte ndodhur, po ngrihet dhe opozita sot përballë ka vetëm Edi Rama. Dhe ai e ka kuptuar që fundi i tij është më afër se kur. Antari i Komisionit të Rithemelimit bëri me dije se Lulzim Basha vijon dhe i frym përçarjes mes demokratëve. Nuk ka dorëzuar faqen zyrtare të komunikimit në Facebook, në rrjetin social Facebook, dhe vijon ta mbaj peng faqen e Facebookut, duke shpërndar vetëm lajme kundër demokratëve, kundër procesit, kundër shumicës në Partinë Demokratike. Mos harroni që janë zhdukur nga asilia e Partisë Demokratike të gjithë të dhënat, të gjithë databazat, janë vjedhur kompjuterat, është vjedhur gjithçka, është zbuluar vetëm makineria e numërimit parave në zyrën e Zotit Basha dhe asgjë tjetër. Sa i takon zgjedhjeve për kryetarët e DEG-ve, Kılıçi u shpreh se ky proces po jep fund kulturës së emrimeve.